Zoti Kryeziu, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Dhe ne ju falenderojmë që komunikoni me ne. Jo pak herë lëvizjeve vendosje ka dalë kundër, është shprehur kundër deklaratave të presidentit amerikan Donald Trump dhe këtë herë ka qenë një fjalim i tij në një tubim elektoral ku ka thënë, ku ka përmendur Kosovën dhe Serbinë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës sipas tij kanë ndalur vrasje masive mes Kosovës dhe Serbisë që pas kanë bërë krime të tilla kundrejt njëra tjetrës për sheku me radhë. Ju si do ta komentonit një deklaratë të tillë? Një koment të shkurt në lidhje me atë që sa po thatë lëvizja vendosje nuk ka dalur kundër deklaratave të zotit Trump më pare e as tani. Ne po që keni reaguar shpesh. Po, sepse po themi që në këtë rast kjo deklaratë ka një pasaktësi historike dhe në fakt nuk prezanton atë linjën tradicionale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në raport me historikun ton mes Kosovës dhe Serbis. Ne kemi konsideru që ajo është e jo korrekte për shkak se për mes kësaj deklarate kriot për shtypja që lufta mes Kosovës dhe Serbis në themel ka pas mos marveshës dhe urejtjen shekullore në dretnike, e që në fakt ignoron faktin që luftën e ka shkaktuar një shtet i tërë me një aparatur të tërë represive ndaj qytetarëve të Kosovës. E po ashtu, një deklarat e til aludon edhe tek një pasaksi tjetër, se kinëse lufta mes Kosovës dhe Serbisë ka qenë një luftë e cila është edhe udhequr edhe ekzekutuar në mes popujve, kur në fakt ajo ka ndodhë për shkak e përmes ushtrisë policisë së shtetit serb. Edhe një gjë tjetër, po të kishte qenë lufta mes Kosovës dhe Serbisë, luftë ndëretnike, ne jemi të bindur që nuk do të kishte një intervenim të Shtetet Bashkuara të Amerikës së bashku me NATO-n në Kosovë. Pasaktësi historike, mendoni se është një lapsus nga ana e administratës amerikane? Për neve është e rëndësishme që të reagohet sa herë që ka pasaktësi, pavarësisht faktit se një deklarat e tillë është thënë në kuadrë të garës zgjedhore dhe pa dashur që të paragjykojmë motivin ose qëllimin e kësaj deklarate. Mendoj që është përgjësi e gjithë secilit prej nesh që në momentin kur ka pasaktësi, të pavërteta dhe të padrejta, të reagojmë, e sidomos kur një gjë e tillë është në raport me neve. Unë dua vetëm që të rikujtoj për juve dhe për gjithë shqiptarët, vetëm disa nga fjalët e para, fjalit e para përkatësisht, atë botë presidentit Clinton pas vendimit për ta bombarduar Serbin në vitin 1999, a i thotë kështu: qytetarë të dashur, sot forcat tona ushtarake janë bashkangjitur forcave të NATO-s kundër forcave serbe përgjegjëse për brutalitetin në Kosovë, me qëllim për të mbrojt mira qytetarë në Kosovë nga ofanziva ushtarake serbe. Dhe një ekstrakt tjetër për ta argumentuar reagimin tënd, në po të njëjtin fjalim, presidenti Clinton thot si në vijim: pavarësisht zotimeve të politikanëve serb në atë bot, ata kanë filluar të lëvizin nga fshati në fshat duke bombarduar civil e duke djegur shtëpitë e tyre, duke rreshtuar e gjenjëzuar civil e duke ekzekutuar ata. Kjo nuk është luftë në kuptimin tradicional të fjalës, është një sulm me tenga e artileri mbi qytetar të pambrojtur. Kjo është e vërteta mes Kosovës dhe Serbisë dhe për këtë ne kemi reaguar në këtë formë. Në qartë, ka patur dhe agime nga forcat të tjera politike në djenin tuaj, zoti Kryeziu? Jo atë sa unë kam djeni, jo atë sa unë kam arritur që të përcjell. Dhe mendoj që kjo është një fatkeqësi në vetvete, pasi që një deklaratë e tillë në formën se siç është bërë ka përpasoj një farë lloj rehabilitimi të kriminalëve të luftës dhe një farë barazvlerësimi të përpjekjes sonë me të përshlerim me përpjekjen e Serbisë për spastrimet. Po, do duhej të kishte një reagim unison edhe nga forcat të tjera politike, nga politika kosovare në tërsi?
Po për faktin që ne kemi bërë një reagim, mendojmë që një reagim do të duhet, një reagim të tillë do të duhet të kishte. Në qartë, edhe diçka lidhur me vizitën e Richard Grenell sot në Kosovë, sikurse është thënë për të jetësuar disa nga pikat e marrëveshjes arritur në 4 shtator në shtëpinë e Bardh në Washington. Ju si e shihni vizitën e delegacionit amerikan? Po, atë sa ne kemi informacion, mbi atë se çfarë është raportuar në media, kjo vizitë është në kuadër të takimit të 4 shtatorit në Washington, me shras do të nënshkruhet një marrëveshje për të cilën nuk dihet, e për të cilën thuhet se do të diskutohet e cila do të prezentohet pas nënshkrimit të saj në një konferencë të përbashkët të Zotit Grenell me Zotin Hoti. Tashmë pikat e kësaj marrëveshje janë bërë të ditura në media. Sipas jush, çfarë përfitimesh ekonomike ka Kosova nga këto marrëveshje të arritura? Kjo ka qenë një nga kritikat kryesore që Lëviza Vendosje ka pasur në raport me këtë marrëveshje të nënshkruar nga delegacioni kosovar, duke qenë se të gjitha pikat i shërbejnë në fakt qëllimeve dhe interesave të Serbisë, e më së paku i shërbejnë qëllimeve e interesave të Republikës Kosovës, duke filluar nga pika e cila parashe përfshirjen e Kosovës në atë që këta po e quajnë mini Shengeni Ballkanik, e që në fakt është zona Novi Sad, duke qenë se kjo ide fillimisht është prezantuar në qytetin e Novi Sadit në Serbi, dhe aty palët fillestare kanë nënshkruar një dokument të përbashkët. E më pastaj tek pika e cila në fakt suspendon shtetësinë e Kosovës për plot një vjet, tek pika cila parashet që ujmani pasuri e Kosovës, pasuri ekskluzive e Kosovës, do të përdoret bashkarisht me Serbinë, dhe te fakti tjetër që e gjitha e far infrastruktura e parapar në këtë marveshje në fund të ditës në fakt i shërben qëllimeve të kahmëçme të Serbisë, përkatësisht ajo pika për linjen hekurudhore, e cila parashe daljen e Serbisë në detin Adriatik, një përpjekje kahmëçme e saj. Nuk përfiton Kosova ekonomikisht nga shikoni, problemi, hapje vendeve të punës, hapje vendeve të reja të punës e tjera. Ka shumë paqartësi mbi atë se çfarë parashohin këto investime. Ka shumë paqartësi se sa vende të reja të punës dhe sa të qëndrueshme këto vende të reja të punës do të jenë. Ne konsiderojmë që Kosova lëngon nga një ekonomi e dobët jo sepse i mungon infrastruktura, po sepse i mungon një politikë e qartë ekonomike dhe sepse politikë bërja në Kosovë në fakt vuan nga korrupsioni e keqmenaxhimi. Po që se këto dyja rregullohen, tjeni të bindur që zhvillimi ekonomik do tjetë i garantuar dhe edhe me këtë infrastruktur të cilën vetëse ne e kemi, e unë mendoj që Kosova në fakt shquhet për një infrastruktur shumë të mirë në rajon. Zoti Kryeziu, ju falenderoj për intervistën. Faleminderit edhe juve për ftesën, punë të mbarë. Gjithashtu dhe ju.